Takohemi edhe në këtë të hënë në Libero. Kam lexuar diçka shumë pragmatike së fundmit, të cilën dëshiroj që ta ndaj edhe me ju. E ke në plan që të blesh një shtëpi, mos i trego askujt. Po të shkon mendje që të blesh një makinë të re, mos i trego askujt. Po mendon që të martohesh, mos i trego askujt. Dëshiron të shkosh në pushime, mos i trego askujt. Do ta nisësh një trajnim ose punë të re, mos i trego askujt. 99% të rasteve, arsyeja pse ëndrat tona nuk bëhen realitet, është sepse flasim shumë herët me njerëzit e gabuar dhe në kohën e gabuar. Gabojmë duke ndarë sukseset tona me njerëz që pretendojnë se janë miq. Mos harro, zilia dhe xhelozia janë të mjaftueshme që njerëzit të ushqehen prej teje dhe të shkatërrojnë. Kështu që mbylle gojen. Shumë njerëz që ti mund t'i konsiderosh miq, duan të shohin të suksesshëm, por jo më të suksesshëm se vetja e tyre. Dhe mos harro, ka edhe antar të familjes që mund të kenë zili të fshehur. Thonë se ato që Zoti e ka planifikuar për ty, askush nuk mund të ta marrë. Është e vërtet, por edhe energjia ndikon shumë. Faleminderit, zonja. Sonte, këtë edicion ja kemi kushtuar një procesi thelbësor për mirëqenjen mendore dhe fizike tek të gjithë ne, gjumit. Kur rutina e gjumit prishet dhe nuk flem mjaftueshëm ose në orare të rregullta, kryesisht ka të bëjë me çrregullim të gjumit që vjen si pasojë e stresit, përdorimit pajisjeve elektronike para gjumit, ankthit apo edhe ndonjë problemi shëndetësor. Mungesa e gjumit më pas ndikon në gjendjen emocionale, në produktivitetet dhe përqëndrimin, duke sjell pas vete edhe disa sëmundje kronike. Por, si ta krijojmë një rutinë të shëndetshme të gjumit, rëndësia e tij themelore dhe pasojat që vijnë nga pagjumësia, të gjitha këto për te